Në Shtetet e Bashkuara arrit në 11 numri viktimave të shkaktuara nga koronavirusi, Kongresi i përgjigjet situatës me një fond prej 8 miliard dollarësh. Ekspertët e shëndetësisë thonë se maskat nuk janë mbrojtja më e mirë ndaj koronavirusit. Gjykata penale ndërkombëtare i apru gëtimit mbi dyshimet për krimet kryera gjatë luftës në Afganistan. Washingtoni e kundërshton vendimin, thotë se nuk e njeh këtë institucion. Mirëmbrëma dhe mirë se vini në programin e Zërit Amerikës Ditari, unë jam Menada Zaimi. Në këtë emision do të ndiqni në Tiranë, botuesi Henry Çili ka mbajtur sot një konferencë për shtyp duke sqaruar qëndrimin e tij mbi akuzat që ka ngritur prokuroria e Përmetit. Në Kosovë mbahen aktivitete që përkujtojnë luftën gati 2 vjeçare, e cila mori fund me ndërhyrjen e NATO-s kundër forcave serbe në vitin 1999. Senati Amerikan pritet të miratoj sot një projekt ligji emergjence që do të garantojë 8.3 miliard dollar për të luftuar virusin COVID-19. Ndërsa pritet në shkrimi menjëhershëm në ligj nga presidenti Donald Trump, dhoma e përfaqësuesve miratoi të mërkurën projekt ligji në fjalë. Fondi i emergjencës vjen ndërsa Shtetet e Bashkuara kanë njoftuar viktimën e 11 të shkaktuar nga virusi vdekjeprurës, një burr i moshuar pranë Sacramentos në Kaliforni. Rasti i vdekjes në Kaliforni bëri që guvernatori Gavin Newsom të deklaronte gjendjen e jashtëzakonshme në shtet si rezultati i mundësisë së përhapjes së virusit. Vdekja e fundit u njoftua vetëm disa orë pasi ndroi jetë personi i 10 nga koronavirusi në shtetin Washington, ku ka ndodhur të gjitha rastet e vdekjeve deri tani. We understand again how stressful this is. This is a very E kuptojmë stresin që sjell kjo situatë kaq e pasigurt. Ka shumë gjëra që janë të panjohura për ne dhe nuk i kuptojmë për këtë virus, se si po shpërndahet, efektet që shkakton sëmundja dhe si transmetohet, por po bëjmë më të mirën për të ofruar këshilla për të mbrojtur shëndetin dhe sigurinë e komunitetit tonë dhe të personelit mjekësor që po kujdesen për pjesëtarët e komunitetit tonë. Shumë prej viktimave ishin të moshuar dhe jetonin në azilin e pleqjve. Ekspertë të shëndetësisë thonë se të moshuarit janë kryesisht më të rrezikuarit. Shteti i Washingtonit dhe i Floridës po ashtu kanë deklaruar gjendjen e emergjencës si rezultati i virusit. Sipas njoftimeve të një dite më parë nga Qendrat për Kontrollin e Sëmundjeve, CDC, në Shtetet e Bashkuara raportohen për 80 raste me të infektuar nga COVID-19 në 13 shtete. CDC njofton se 24 raste janë të lidhura me udhëtimet, ndërsa në 16 raste virusi është transmetuar nga një person të keqare e infektuar nga virusi ka ndëruar jetë, duke bërë rasti i parë i konfirmuar vdekjes në atë vend. Deri mesditën e së mërkurës, Zvicra kishte 58 raste të konfirmuara të individëve të infektuar. Kryeministri japonez Shinzo Abe thotë se vendi i tij do të vërë në karantinë 14 ditore të gjithë udhëtarët që vijnë nga Kina dhe Korea e Jugut, ndërsa ai vend konfirmon mbi 1000 raste të infektuarish. Në kronika televizive nga vendet ku është përhapur koronavirusi mund të shohësh mjaft njerëz që mbajnë maska kirurgjikale në fytyrë. Por ekspertët e shëndetësisë thonë se maskat nuk janë mbrojtja më e mirë ndaj koronavirusit dhe se ekzistojnë mënyra të tjera më të efektshme për të ruajtur veten dhe të tjerët nga infektimi. Ndërsa koronavirusi vazhdon të përhapet, njerëzit po nxitojnë të blejnë maska mbrojtëse dhe furnizimi e ka të pamundur të mbulojë kërkesën. Kjo i ka shqetësuar Agjencitë e Shëndetit Publik. I do E understand. kuptoj se pse kaq shumë njerëz nxitojnë për të blerë maska, por ne nuk duam që personeli ynë i kujdesit shëndetësor të mbetet pa maska. Ky do të ishte një problem vërtet serioz për të gjithë sistemin tonë. Really serious problem for our entire healthcare system. There's no role for these masks. Po maska nuk kanë asnjë rol për njerëzit në komunitet. Ato duhet përdoren me përparësi për punonjësit e kujdesit shëndetësor, si pjesë e punës së tyre, si dhe për individët që kanë virusin dhe janë në izolim shtëpiak ose në karantinë për ata antarë të familjes. For those family members. Mbajtja e maskave jo domosdoshmë pengon infektimin. Nëse mban maskë, ke një sens të rrem sigurie. Kjo për shkak se viruset bien mbi sendet që njeriu prek gjatë ditës, karriget, dorezat e derës, kartmonedhat. Ajo që mund të bëjmë për të mbrojtur është të lajmë duart shumë, të mos prekim fytyrën, të mos japim dorën kur takohemi dhe të mos rrim në një mjedisve me ventilim të dobët ku ka një të sëmurë.
si makinat apo taksi. Marrim masa që mjediset tona të jenë të ajrosura mirë. Nëse jeni ulur në një makinë me dritaren mbyllur, ju në fakt ricikloni frymën tuaj dhe atë të gjithë të tjerëve në makinë. Dr. Milton thotë se një person i infektuar duhet të ketë maskë për të mos lejuar lëshimin e virusit në ajër përmes frymëmarrjes. Kjo ndodh me spërklat që dalin nga hunda ose goja juaj dhe shkojnë te dikush tjetër. Pikërisht kjo është arsyeja se pse institutet kombëtare të shëndetit dhe qendrat për kontrollin e sëmundjeve këtu në Shtetet e Bashkuara thonë se disa rregulla fare të thjeshta mund të ndihmojnë në frenimin e virusit. Masat e përditshme si mbulimi i gojës kur të shtin, qëndrimi në shtëpi kur je i sëmur dhe natyrisht ajo që dihet, larja e duarve. Masat kryesore janë fare të thjeshta, lani duart shpesh, mbuloni gojën dhe hundën me krah ose bryl kur kolliteni ose të shtini. Pra, lani duart, mos jepni dorën kur takoni dhe të sëmurët të përdorin maskë. Do ndalemi në të tjera zhvillime. Senatorja e shtetit të Massachusettsit Elizabeth Warren i ka dhënë fund fushatës presidenciale në garën brenda demokratëve. Largimi i senatores vjen pas rezultatesh zhgënjyese që ajo pati në zgjedhjet paraprake të super të martës në të 14 shtetet që votuan. Ajo madje humbi në shtetin e saj, në Massachusetts. Senatorja Warren, ish profesore së drejtës në Universitetin Harvard, bëri fushat me moton e ndryshimit të madh strukturor për të luftuar korrupsionin dhe rolin e paras në politikë. Gjatë fushatës, ajo mbrojti një sër kauzash liberale, si kujtesi shëndetësor për të gjithë, anulimi i borxheve studentore dhe coptimi i kompanive gjigande teknologjike si Facebook. Por senatorja 70 vjeçare, e cila në nëntor kryesonte sondazhet kombëtare, u përball me pikpyetje serioze për planin e saj të reformës shëndetësore, realizimi të cilit do të kushtonte $20.5 trilion. Presidenti rus Vladimir Putin filloi sot bisedimet me homologun e tij turk Tayyip Erdogan në një përpjekje për të arritur një armpushim të mundshëm në veri të Siris. Presidenti rus e cilsoi mjaft të rëndësishëm këtë takim nisur nga tensionimi i madh i situatës në provincën Idlib. Zoti Erdogan tha se shpresonte që pas takimit, i cili ishte nxitur për zotit Putin, të arrijë në pajtim rreth masave për të lehtësuar konfliktin atje. Një zyrtar i lartë turk i tha agjencisë Reuters se dy udhëheqësit ka gjasa që të bien dakord për armpushim, pas dështimit për javësh të tëra përpjekjesh diplomatike për të ndalur luftimet mes Turqisë dhe aleatëve të saj rebel sirian kundër forcave të qeverisë siriane të mbështetura nga Rusia. Turqia do të pozicionojë 1.000 forca speciale policore përgjatë kufirit të saj me Greqinë për të ndalur rikthimin e migrantëve drejt territorit të saj. Lajmi u njoftua sot nga ministri i brendshëm Sulejman Soylu, i cili shtoi se autoritetet greke kanë plagosur 164 migrantë dhe se po përpiqen të rikthejnë 4.900 të tjerë në Turqi. Burime qeveritare greke bën të ditur sot se Greqia ka sprapsur afro 35.000 migrantë që janë përpjekur të hyjnë në territorin e saj në mënyrë të palishme, që kur Turqia hapi kufirin rreth një javë më parë. Të njëjtat burime thanë se po përgatiten të dëbojnë me qindra të tjerë që ja dolën të futen në Greqi. Me mira migrantë ju drejtuan Greqisë pas njoftimit të Ankaras më 28 shkurt se do t'i lejonte migrantët kalonin kufirin e saj në drejtim të Europës, duke hequr dorë për një marrëveshje të arritur me Bashkimin Evropian për t'i mbajtur azil kërkuesit në territorin e saj. Ankaraja dhe Athina kanë akuzuar njëra tjetrën për përdorim të tepruar force në zonën kufitare, ku gjatë ditëve të fundit ka pasur përleshje mes migrantëve dhe forcave të sigurisë. Gjykata penale ndërkombëtare vendosi sot pro vazhdimit të një hetimi mbi mizoritë e kryera nga të gjitha palët gjatë luftës në Afganistan. Një gjykatë me ulët e bllokoi këtë përpjekje vitin e kaluar, duke arsyetuar se gjykata duhet të përqendrohet në çështje që garantojnë ndjekje penale të suksesshme. Vendimi i sotëm i hap rrugë prokurorit Fatou Bensouda që të shqyrtoi veprimet e forcave amerikane të punonjësve të CIA-s, kryengritsëve taliban, forcave afgane, qeveritare si dhe grupeve të tjera të armatosura gjatë konfliktit që nisi në vitin 2001. Nëpërmjet një deklarate, sekretari i shtetit Pompeo tha se vendimi i gjykatës ishte një veprim befasues i një institucioni që si ai pretendon të jetë një organ juridik. Vendimi bëhet edhe më i nxituar pasi vjen disa ditë nga marrëveshja historike e paqes që Shtetet e Bashkuara nënshkruan për Afganistanin. Vetë qeveria afgane i kërkoi gjykatës që të mos e ndërmarrë këtë kurs, por politikanët e kësaj gjykate kishin qëllime të tjera, thuhet në deklaratën e Departamentit Amerikan të Shtetit.
Washingtoni nuk është antar i gjykatës dhe do të marrë të gjitha masat e nevojshme për të mbrojtur qytetarët amerikanë nga ashtu quajtura gjykatë, siç tha zoti Pompeo. Në Tiranë, botuesi Henry Çili, tashmë në rolin e pronarit kryesor të një studio ligjore, hodhi poshtë të gjitha akuzat e ngritura ndaj tij një javë më parë nga prokuroria për mashtrim dhe ndikim të palishëm. Ai dyshohet se kundrejt pagesave është përpjekur në 2 raste të ndikojë për të lehtësuar dënimet e personave të dënuar me burgim të përjetshëm. Korrespondenti ynë Iliriana Golli njofton nga Tirana. I arrestuar javën e shkuar dhe i lënë më pas në gjendje të lirë nga gjykata, botuesi dhe pronari i Universitetit Evropian të Tiranës Henry Çili u shfaq sot publikisht duke hedhur poshtë të gjitha dyshimet e ngritura nga prokuroria për akuza të ndryshme, nga ato për mashtrim me falsifikim dokumentash, fshehje pasurisë dhe deri ndikim të palishëm mbi zyrtarët. Zoti Çili tha se ai zotron një pjesën më të madhe të aksioneve në një studio ligjore dhe se në këtë funksion ai ka kryer bisedime dhe ndërmjetësime për shërbime juridike dhe konsulenca si çdo studio tjetër ligjore. Ndaj tij u hodhën dyshime se ka marrë përsipër të ndërhyrë për të favorizuar ndryshimet vendimeve për disa të dënuar me burgime të përjetshëm, ku mes të cilëve është dhe vrasja një polici, si në rastin e 2 vëllezërve Aliko në Lazarat. Por zoti Çili pretendoi se pjesëmarrja në bisedime me familjarët e tyre ishte një fazë përgatitore, përderisa studio ligjore ishte një biznes i ri dhe nuk ka realizuar asnjë fitim. Nuk kam kryer asnjë veprim palishëm dhe specifikisht në lidhje me akuzën e parë nuk kam mashtruar askënd për asnjë lloj arsye dhe për asnjë lloj çështje. Është një marrëdhënie shërbimi me studios legale dhe persone të kontaktuar, të afërm personave në procese gjyqësore për shkallën e 3, janë bërë kontakte dhe biseda për të konkluduar një kontratë shërbimesh në një moment të dytë. Shërbimesh juridike në funksion të gjës bazë që ka një studio ligjore, mbrojtja ligjore, për klientë të ndryshëm për çështje në shkallën e 3. Sipas dokumentacionit të paraqitur nga prokuroria për të kërkuar arrestimin e tij dhe një grupi tjetër të madh personash, zoti Çili thuhet se ka biseduar me një zyrtar të lartë të sistemit të drejtësisë për të përshkruar shqyrtimin në gjykatën e lartë të dosjeve të dënuarve për të cilët ai interesoi. Akuza e 4, ushtrimi i ndikimit palishëm. Për cilën me siguri do keni dhe më shumë interes. Në lidhje pretendohet se kam kryer shkelje ligjore, nuk kam takuar asnjë gjykatës, asnjë përfaqësues të sistemit të lartë drejtësisë, as unë dhe as avokatët e mi të studios ligjore. Po ashtu në jetën time, asnjëherë nuk kam takuar asnjë gjykatës apo funksionar të drejtësisë për të ndikuar për vendime të ardhshme gjyqësore. Sipas prokurorisë, zoti Çili ka marrë në formë dhurimi 2 njësi shërbimit në Velipoj si pjesë e pagesës për rastin e vëllezërve Aliko. Por edhe këtë botuesi i njohur u shpreh se sipas tij e vërteta është ndryshe dhe se dhurimi është bërë me vullnet të lirë në përputhje me ligjin, madje janë paguar edhe taksat mes tij dhe biznesmenit Zërit Fishta, por ato nuk janë shpërblime që lidhen me çështjen Aliko, por me një ide biznesi të cilën në të ardhmen në këto 2 objekte të mund të zhvilloshin shkolla verore, trajnime apo veprimtari të tjera. Ai shtoi se do të kërkojë pafajësi deri në fund dhe do të apelojë masën e detyrimit për të paraqitur. Por sipas prokurorisë, dhurimi është bërë pikërisht pas bisedës që babai i vëllezërve Aliko ka pasur me biznesmenin pikërisht për tarifën që do të duhet i paguante Çilit. Për Zërin e Amerikës, Iliriana Golli, Tiranë. Në Kosovë po mbahen aktivitete që përkujtojnë luftën gati 2 vjeçare, e cila mori fund me ndërhyrjen e NATO-s kundër forcave serbe në vitin 1999. Kosova, e cila para pak ditësh kremtoi 12 vjetorin e pavarësisë, po përballet me trysni për të hequr tarifat ndaj madrave serbe në mënyrë që t'i hapet mundësia rifillimit të bisedimeve me një përfshirje më të madhe amerikane. Mosheqja e tarifave nga qeveria e re ka shtuar shqetësimet për ndikimin e këtij qëndrimi në marrëdhëniet me Shtetet e Bashkuara. Mos njofton korrespondenti ynë Leonat Sheu. Në Kosovë të Enjtën filluan manifestime 3 ditëshe në përkujtim të 22 vjetorit të betejës së fshatit prekas të komunës së Skënderajt, që shënoi edhe fillimin e luftës gati 2 vjeçare në Kosovë. Më 5 mars të vitit 1998, forcat serbe rrethuan familjen Jashari në këtë fshat. Gjatë disa ditë luftimesh humbën jetën 54 anëtar të familjes, përfshirë edhe Adem Jasharin, që shqiptarët e njohin si komandant legjendar të ish-ushtrisë lirimtare të Kosovës. 10 vjet pas asaj betejë, Kosova shpalli pavarësinë e saj me mbështetjen e Shteteve të Bashkuara dhe vendeve kryesore të Bashkimit Evropian, ndërsa vazhdon të kundërshtohet nga Beogradi. Udhëhecit e institucioneve të Kosovës morën pjesë postierash edhe në një parakalim të forcës së sigurisë në kazermën që mban emrin Adem Jashari. Dhe theksoj sot se ata që kërcënojnë Kosovën
duhet ta kuptojnë njëherë për gjithmonë. Sa ata që kërcënojnë vendin tonë, nuk do të shkelin vendin tonë, po përgjigjen do ta kenë nga Kosova në territorin e tyre. Ne nuk do të bëjmë naivin përderisa kemi në kufi një shtet i cili jo vetëm që nuk njeh ekzistencën tonë, por punon çdo ditë që ta ndryshojë realitetin tonë dhe furnizohet me armatim e pajisje nga fuqi që janë kundër NATO-s. Aleanca jonë me NATO-n është e domosdoshme. Dhe ju sigurojmë që ky partneritet strategjik vetëm sa do të thellohet edhe më tej, sepse antarësimi në NATO mbetet objektiv strategjik i Republikës sonë dhe për këtë do të angazhohemi me gjithë potencialin tonë. Parakalimi i bëri bashkë në një vend presidentin Hashim Thaçi dhe kryeministin Albin Kurti në një periudhë kur të dy janë duke u përplasur nga distanca për të ardhmen e marrëdhënieve me Shtetet e Bashkuara, që janë sfiduar për shkak të refuzimit të qeverisë që të përmbush kërkesat amerikane për heqjen e tërësishme të tarifave ndaj mallrave serbe, për të hapur rrugë bisedimeve për normalizimin e marrëdhënieve Kosovë-Serbi. Por kryeministri Albin Kurti tha sot se aleancën me Shtetet e Bashkuara nuk mund ta cenojë askush. Është interesi ynë strategjik e jetik, aleanca e përhershme me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Kjo aleancë te i kalon interesat e ngushta e të përkohshme, pasi ne ndajmë aspiratat të përbashkëta të një shoqërie të lirë të hapur, të bazuar në të drejtat e njerëzit, në ekonominë e tregut dhe me barazim mundësi. Këtë aleancë nuk mund ta cenojë e ta prish askush, sepse ajo është krijuar e kultivuar me gjenerata. Zyrtarët amerikanë po i kërkojnë Kosovës që të heqë tarifat e vendosura në nëntor të vitit 2018 ndaj mallrave serbe që quan në pezullimin e bisedimeve, ndërsa Beogradi i kanë kërkuar më parë që të japë fund fushatës për tërheqjen e njojeve të pavarësisë së Kosovës. Propozimi i kryeministit Kurti për heqjen e kurzuar të tarifave nuk u mbështet nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, të cilat thanë se nuk i mbështesin masat gjysmake, dhe se qëndrimi amerikan është që tarifat duhet të hiqen tërësisht. Ndërsa Bashkimi Evropian u shfaq me qëndrim më të butë duke mirëpritur vendimin e kryeministit Kurti si hap i parë drejt heqjes së tërësishme të tarifave ndaj mallrave serbe. Çështja e tarifave është edhe temë debatesh brenda koalicionit qeverisës, me që Lidhja Demokratike e Kosovës kërkon që tarifat të hiqen tërësisht. Të dyja partitë e koalicionit thonë se po diskutojnë rreth zgjedhjes së një zgjidhje për të tejkaluar këtë çështje, e cila ka rritur tyrësni ndaj qeverisë së Kosovës. Për Zërin e Amerikës, Leonard Shehu, Prishtinë. I rikthehemi edhe një herë situatës së krijuar nga epidemia e koronavirusit që ka infektuar rreth 95.000 vetë dhe ka shkaktuar vdekjen e mbi 3.100 personave në të gjithë botën. Situata po kërcënon ekonominë botërore, duke goditur tregjet financiare dhe nxitur Shtetet e Bashkuara e vende të tjera të marrin masa për të parandaluar recesionin. Koronavirusi po fajsohet për paqëndrueshmërinë e tregjeve në gjithë botën. Në Shtetet e Bashkuara, Banka Qendrore uli përqindjen e interesit këtë javë në një lëvizje urgjente që synonte mbrojtjen e ekonomisë nga pasojat e përhapjes së sëmundjes. Ne kuptojmë që një ulje e përqindjes së interesit nuk do t'i paksojë rastet e infeksionit, nuk do të ndreqë zinxhirin e furnizimeve. Ishte era e parë që Banka Qendrore ulte përqindjen e interesit që nga kriza financiare vitit 2008, duke treguar urgjencën e parandalimit të një recesioni global të mundshëm. Disa industri janë goditur rënd. Koronavirusi po shkakton dëme të mëdha në organizimin e panajireve. Në gjithë botën panajiret po anullohen dhe do të ketë një efekt shkatërues tek biznesi në dy drejtime, humbje në turizëm dhe në udhëtime. Në Chicago, shoqata ndërkombëtare e pajisjeve shtëpiake e anulloi panajirin që pritej të hapej në mes të marsit. 50.000 pjesëmarrës nga 130 vende pritej të merrnin pjesë. Shumë njerëz nuk ishin të sigurt nëse ndiheshin komod të fluturonin apo të merrnin pjesë në një panajir që tërheq aq shumë njerëz nga e gjithë bota. Në Japoni, kryeministri Shinzo Abe premtoi se do ta mbronte ekonominë e vendit. Ne do të marrim masat e duhura sipas nevojave për të parandaluar një rrezik të mundshëm nga koronavirusi ndaj ekonomisë së Japonisë. Ai ndërmori gjithashtu një hap të pashembull duke u kërkuar autoriteteve lokale të mbyllin shkollat. Kjo do të thotë që nxënësit do të rinë në shtëpi të paktën deri në fillim të prillit. Do të ketë shumë sfida nëse fëmijët e klasave të ulta të shkollës fillore rrinë në shtëpi për shkak të mbylljes së shkollave, atëherë prindërve do të duhet të marrin leje nga puna.
Megjithëto masa, Komiteti Ndërkombëtar i Lojrave Olimpike tha të mërkurën se vazhdon të përgatitet për lojra të suksesshme verore në Tokyo. Kriza ka ndikuar edhe tek prodhimi i naftës. Ministrat e vendeve të OPEC-ut, organizata e vendeve eksportuese të naftës, u mblodhen të mërkurën në Vjenë për të diskutuar plane për të paksuar prodhimin, duke pasur parasysh koronavirusin. Pas situatës së krijuar nga koronavirusi, kemi tepritës në treg. Është e nevojshme që vendet anëtare ose jo anëtare të OPEC-ut të bëjnë diçka për të balancuar tregun. Kjo është provë se asnjë sektor i ekonomisë nuk është i çliruar nga ndikimi negativ i koronavirusit. Ish-kryetari i Bashkisë dhe miliarderi i New Yorkut Michael Bloomberg dështoi në garën presidenciale të smërkurës një ditë pasi ish-nën presidenti Joe Biden shënoi fitoret kryesore në disa nga zgjedhjet paraprake të supertmartës. Kthimi dramatik politik i Bidenit ka riformatuar betejën kryesore të demokratëve në një garë mes tij dhe senatorit Vermontit Bernie Sanders. Për demokratin Joe Biden, fitoret e supertmartës në një marrë shtetesh shënuan një rikthim politik që pak mund ta kishin parashikuar vetëm disa ditë më parë. Ne duam një kandidat i cili do të mposhtë Donald Trumpin, por edhe që do ta mbajë Nancy Pelosin kryetare të Domës Përfaqësuesve dhe që demokratët fitojnë përsëri Senatin. Nëse kjo është ajo që dëshironi, bashkohuni me ne. Biden i fitoi në disa shtete jugore fal mbështetjes fuqishme të votuesve afrikano-amerikan. Ish-nën presidenti tani ka riformatuar në mënyrë dramatike garën e demokratëve si një përballje mes dy burrash, ai dhe senatori Bernie Sanders. Sanders fitoi në shtetin me numrin më të madh të supertmartës, Kaliforninë, dhe tani po e portretizon veten si njeriu në dizavantazh që lufton me bazën konservatore të Partisë Demokrate. Në historinë e kohëve të fundit nuk ka patur asnjëherë një fushat që ka marrë përsipër të përballet me bazën e partisë dhe ky është një institucion që po punon furishëm për të na mundur. Bideni tani përfiton nga mbështetja e ish-kryetarit të Bashkisë New Yorkut dhe miliarderit Michael Bloomberg. Bloomberg u largua nga gara të mërkurën pasi harxhoi $500 miliardë në reklama televizive, por u zotua të ndihmoj për të mposhtur Trumpin. Fitoria në nëntor, jo fitore për mua apo fushatën ton, por fitore për vendin ton. Fati politik i Bidenit mori një kthes dramatike pas fitores së tij javën e kaluar në Karolinën e Jugut. Strategja demokrate Penny Lee ishte e ftuar në programin e Zërit Amerikës Plugged In. Joe Biden winning in places like Virginia without. Joe Biden i fitoi në vende si Virginia, ku nuk kishte ndonjë infrastrukturë, dua të them nuk kishte asnjë zyrë, nuk kishte harxuar asnjë para, dhe aty pam pjesëmarrje rekord për Joe Bidenin. Pra pam një ndryshim të mrekullueshëm sismik në preferencën e votuesve në një kohë shumë të shkurtër. Një arsye e madhe për ngritjen e Bidenit ishin votuesit demokrat që morën një vendim të rëndësishëm, thot ekspertja Lara Brown. Much of Vice President Biden. Pjesa më e madhe është një vot për Bidenin, ai sa një vot kundër Sandersit. Against a Sanders nomination. Zgjedhjet e super së martës treguan se shumica e votuesve demokrat kanë një përparësi thelbësore. E vetmja gjë që demokratët duan më shumë se gjithçka dhe shumë më tepër se zakonisht është të mposhtin presidentin në detyrë. Mos pëlqimi i fortë i Donald Trumpit është i dukshëm. Sanders ju afrua shumë Hillary Clintonit 4 vjet më parë, por më të vështirë këtë herë përballë Bidenit, thot analisti David Barker. Një pjesë e konsiderueshme e mbështetjes në vitin 2016 ishte më shumë kundër Hillaryt se sa pro Sandersit, dhe frika dhe zemërimi ndaj presidentit aktual është shumë e madhe se sa ishte për ish-presidentin, dhe kjo pjesë po nxit rikthimin e Bidenit dhe do të vazhdojë. Biden dhe Sanders përballen javën e ardhshme në zgjedhjet paraprake në Michigan, Mississippi, Missouri dhe Washington.
Për gati 5 vite, Rusia arriti të bëjë aleanca me 2 kundërshtar në Siri, duke ju bashkuar Iranit në mbështetje të diktatorit sirian Bashar al-Assad, ndërsa në bashkëpunim me Turqinë, që është armik i Damaskut, luftoi shtetin islamik. Ekspertët thonë se dhuna pas luftimeve të fundit në provincën e Idlibit dhe përfshirja e aleatëve rus në Damask në luftime kundër forcave turke mund të zbejnë ndikimin e rritjet të Moskës në lindjen e mesme. Që nga fillimi i luftës civile në Siri në vitin 2015, Rusia përkundër fushatës ushtarake të saj arriti të ruaj një rrjet të ndërlikuar aleancash ku presidenti Vladimir Putin mbështet qeverinë siriane të Bashar al-Assadit dhe është lidhur me Iranin duke lënë mënjan dallimet. Por befasia më e madhe është marrëdhënia që Rusia ka me Turqinë. Ndonë se i armiqësuar me Damaskun, udhëheqësi turk Recep Tayyip Erdogan bashkëpunoi me Kremlinin kundër armikut të përbashkët Shtetit Islamik. Megjithatë, analistët thonë se marrëdhëniet mes tyre janë thjesht çështje interesi. Nuk them se janë aleat, por partner po. Por në të njëjtën kohë janë edhe kundërshtar, sepse qëllimi kryesor i Rusisë është mbajtja në fuqi e Bashar al-Assadit. Kjo është detyra kryesore e politikanëve rus në Siri dhe lindje të mesme. Qëndrimet kontradiktore i vëjnë dy vendet në pozicione konflikti në Idlib, territor në veriperëndim të Sirisë që është një nga bastionet e fundit të kundërshtarëve të Assadit. Sulmet e qeverisë së Assadit me mbështetje ajrore të Rusisë detyruan rreth 900.000 banor të largohen nga kufiri Siri-Turqi. Nga ana tjetër, Turqia është zotuar të mbrojë territorin dhe çdo rebel të ngelur me çdo lloj çmimi. Të dielën Turqia rrëzoi 2 avion luftarak mbi Idlib dhe goditi një bazë ushtarake të qeverisë në një zonë të thellë siriane. Kjo si kundërpërgjigje ndaj një sulmi sirian 2 ditë më parë që vrau mbi 30 ushtar turq që patrullonin në Idlib bazuar në marrëveshjen e negociuar nga rusët më 2018. Ndërsa Turqia ndaloi së fajsuari Moskën për vdekjet e ushtarëve, ajo kërkon nga Rusia që të ushtrojnë ndikimin e vet mbi Damaskun. Por vëzhguesit në Moskë thonë se mundësitë ruse për të vendosur kushte janë të kufizuara. Sigurisht rusët kanë ndikim të caktuar mbi Damaskun, por shikuar nga një kënd tjetër, Rusia është e bllokuar në Siri. Për shembull, Rusia nuk mund t'i thotë Damaskut nëse nuk e bëni këtë, ne do të tërheqim trupat dhe të largohemi. Me ambicjet që Rusia ka për shtrirje të ndikimit në lindje të mesme, ambicie kjo e varur nga mbjetesa politike e Assadit, Rusis nuk i mbetet gjë tjetër post të mbështes Damaskun në mënjanimin e Ankaras. Vëzhguesit thonë se Rusia nuk dëshiron të provokojë një konflikt të drejt për drejt me antaren e NATO-s Turqinë, apo të sabotojë marrëveshjet e fundit për armët, gazin dhe energjinë bërthamore. Një përballje, konfrontim ushtarak midis Rusisë dhe Turqisë nuk do të ndodhë kurrë. Pavarësisht deklarimeve, nuk ka vlerë për asnjërin palë. Të nderuar teleshikues, ishin këto materiale të përgatitura për ditarin e sotëm. Ju kujtoj se ditari mund të ndiqet drejt për drejt në faqen tonë të internetit zëriamerikës.com si dhe në Facebook. Natën e mirë. And this is Motor Week. Join us as GMC goes family ute bold with the Acadia AT4. Packed